Vit pas viti na shtrëngojnë frymën Taksa mbi tokën, mbi fëmijën, mbi bukën e kripur S'është një urdhër që ndez zjarrin është uria që flet me zë të lashtë Gjirokastra ndjen zhurmën e parë Jo daulle lufte, po njerëz që dalin nga shtëpitë S'janë ushtri në rreshta drejt Janë fshatra që prishin qetësinë Gjergj Arianiti s'flet si mbret, flet si burrë që njeh shtigjet e malit Mali s'kërkon leje nga askush të përpin gjallë nëse s'e njeh hapin Modrica bie pas trumbete, dritë e shpejt, kolona humbet Kanina ngrihet, bregdeti lëviz, ka vije fronti lufta të godet nga kudo. Berati s'bie, por ndien presion S'janë muret, është fusha kryengritje Ditën zhduken, natën rikthehen Osmanët marshojnë, por nuk sundojnë Andrea Topia mban qendrën fort Nikollë Dukagjini mbron malin e kulmet S'ka një komandë të shkruar, ka besë të heshtur mes tokës dhe njerëzve Fshatar me harqe, druvar me thika Jo në libra, por rebel të gjallë Rrugë s'janë vija mbi hartë Janë kurthe që armiku i paguan shtrenjt 1434 vin me më shumë kuaj e më shumë numra Mendojnë se forca mbyll llogarit Kur tu një hap gabim të varros në gur Përplasje të shkurtra fitore që djegin lojme në Ragus përhapen si erë e keqe Perandoria kupton se s'është lojë kjo tokë përgjigjet nuk ulet në gjurmë. Pastaj era kthehet, vjen Ali Beu Jo për fjalë, por për ta shuar zjarrin Tokë e djegur, shtypje e ftohtë Kryengritja s'vdes, vetëm ndryshon formë 1436 S'është dorëzim me këngë është shpërndarje në male Lugina Krerët shpëtojnë populli qëndron S'morëm qytete për shumë vjet, por ja hoqëm iluzionin perandori se kjo tokë merret lehtë pa e ditur sa gjak Kushton ta mbash para Krujës, para legjendës ishte një popull që e kishte kuptuar perandoria ndalet Kur toka është armike dhe Shqipëria lind kështu Jo me dekret, por me rrezik.